Gjoku. Porzit e ceke, për ato që kur gjenë but, silën, kesën, dërkatsh, aqetit, fortit. Shimbull, të shkijet nuk bëjnë kur gjoku, shkur gjenë but, të shqiptarët, të silën, kesën. E përmende, unë e shqarova atë punë, në ta shtik, veç, për përsërit, muslimon është i drejtë. Edhe me muslimonin, vlaun e ti, edhe me jo muslimonin. Në gjithë është i drejtë. Po edhe i mëshirëshë. Nëse vlaun e ti muslimon, edhe nëse gabon, duhet me e korrigju me mëshirë. Jo me ofendim edhe me nënshmim. Përdorimi i ofendimit edhe në nënshmimit nuk është edukatë e muslimonit. Nuk, sepse nuk e ka përdor për nga meri, sallallahu alaihi wasallam. E njëjta vlen edhe me jo muslimonit. Sjellja e muslimonit është e drejtë edhe me ta. Edhe ndaj tyve nuk bëhet i padrejtë, se qëllimi i muslimanit është udhëzimi i njerëzve dhe shpëtimi i tyre, jo nënçmimi dhe ofendimi i tyre. Edhe është shumë e ult, shumë ofenduese kur dikush me vllahun e tij musliman sillet arrogant dhe i ashpër, kurse me tjetrin sillet i butë edhe modest. Kjo tregon se ai nuk është i drejtë. Dhe se ai ka defekte në kuptimin e realiteteve edhe të vërtetave fetare. Lutim Allahun të na mëson të drejtë. Në sjellë njëri me tjetrin.